أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Një javë nuk patëm ders, javën e kalum, dhe që atë kërkoj faljen, do shta dhe kush ka artë, nuk e di. Po në filim dersit ta thome në këtë se për erharoj, kur thome në fund dersit dhe thome diçka, e në disa vlezër ma sugjerun këtë ta thome, ta shgjemat ndruhet ora, apo, këtë të djel, edhe son të e bonën bas jatsis, bukur, na konvenon e falem jatsin erdhëm, javën qeter ndoshta jatsia djet pak ma herët me orë, ama qekshu prap orën e njëtë, 7 e gjys 8, t'jemi këtu, ka ora 8 besoj se mund t'fillojmë des. Për që atë t'i lajmërojmë shokët, në bas jatsis jo, po ka ora 8 fix, për shumë, 7 e gjys 8, ishala dhe fillojmë me derset. Se si t'bëjmë sabër gjemat, atër darim diçka, shef 5 vjet janë t'u ba me këto derse. Elhamdulillah, nuk o pak. E në vetë unë ja kom pa hajrin në shumë sende, besoj që edhe ju që në gjojni, se ne vim këtu dersin e imam neve viut të në gjojmë gjemat. Vallaj nuk o për besimin, kishë mbet, unë do kishë andete një dy javë atja, po. Ama i kina dhanë fjallën Allahut, pejgamberit a.s. E në imam neve viut dhe më gjallim ishalla këtë liber, derin fund dhe lezojmë qka do që të ndodhe. Ama, në ndërkohë ndodhin do sende, apo temat ndrojnë, aktualitetet ndrojnë, na gjek zemra, na gjek shpirti, jemi të prekët shumë për këto ngjarjet e fundit në Gaz që ndodhin, për që ato është e pamundur për mu, hiq pa i cek, pa e përmend këtë mesele, të nisi vetëm me temën e Riyadu Salihinit. Gjemat kreti kemi ato ndjenjat tona, gjdo musliman preket, mirë po këtëhere kalu edhe atë musliman lejkin. Ka fillu mu elhamdulillah çdo njeri të preket. Vetëm ata që si janë njerëz nuk preken. Dhe i shifni cilët lider të do shteteve, përkrahin këto katila, këto zulumqar, mirë po edhe mileti aty në otu që unë kam, elhamdulillah, thëmë mos e këto i kalun, këtë kufit e mundshme. Dhe i shifni videot, i shifni ato tragedit e mdha, mirë po, ta që këto që ka di thomë, ndoshta në 2-3 minuta, nuk e keni obligim të i besoni, se janë lafet e mija. A kur dhe nëjësim dersin e imam Neveviut, hadithet e pejgamberit, ato besojni. Sallallahu alaihi wasallam. Ja. Mirë, vazhdojmë thamë me derset e Riyadu Salihinit, në kishim betë thash dhe folin ja 2-3 minuta, që nuk e kini obligim këshu të besojni, për këto që është jetë në Gaz, në Palestinë që ndodhin, për këto incizimet gjemat e kishim fjallin, apo? Njeri ka hy në spital, sa ta incizojsh atë bebe të udhanë shpirt, mama i rekje ta përgdhelish kokën e babës vetë, ose ta përqafojsh atë babën e vetë, ta ngushlojsh. Asë një farë dobije une personalisht, shif, ju mund mendojnë ndryshe, i s'ka problem. Une personalisht nuk shof asë një dobi në incizimin e atyne skenave, në shërbimin e atyne, servis që bojnë, me miliona shikueshmëri, sigurisht që edhe ne muslimant, e në mesi pa ato video, ne edhim që ka mund ndodhe, apo? Na merë mendja, se me qëfar Hanibalesh e me qëfar zulumqarësh kanë punë ato vlezër atje musliman. Mirë po, këto që përhapen këto video, në kuris të nanës muslimane që qanë për fëmine vete, ti të fitojsh pare me ato shikuesh mëri, vallaj nuk o halal, billaj nuk o halal. Njetet ne nuk i dim. Mirë po, mos bojemi vegël, e ne na prishet disponimi. Jo mo disponimi, po psikologi o të na u prish gjemat. Sidomos neve që Allahu Teala që këto vitet e fundit ose muajt e fundit na dhuroj ka një evlat, apo? E ne e shofish tash, ki alas ka fillu të fole, se i ambël duket, apo? Fiks në atë mosh, në atë muj, e shofish atje një fëmijë të vogël i ka kris bomba mbi kokë. Këndej fëmija qeter në inkubator, halas ka dalë dynjan se ka shiu, pa e shiu pislekin e dynjas, Allahu Teala e qonat në gjennet. Për atë shumë mirë, mirë po ato skena neve në vejnë shumë randë gjemat. E në une kom marrë një vendim vetë, nuk do të shikoj ma, nuk dhe e bëj gjakun e një fëmis musliman, a letë për të fitu dëkush, pare për të fitu dikush shikueshmëri ose klikime. Hadithi pejgamberit a.s. është, me lem jehtem me biumuril muslimin, felej se min hum. Kush nuk mërzitet me punë të muslimanve, kur zgjojnë saba, punë e parë që si shkonë dërmend nëse nuk o, qka bëjnë ato atje? A hinën ato qafira në teritorin e muslimanve?
A Krishtën edhe dënin bombë në ndonjë spital ose në ndonjë lagje ku 80% e banorëve janë njerëz që nuk mund të edhe të luftojnë, ose pleq ose plaka, ose gra ose fëmijë. Ku krisish bomba ti? O zullumqar. Hoxha efendia sot në xhuma lexoi këtë ajet. Ola tahsaben alladhina. Si ishte ola tahsaben zalimun? Ola tahsaben Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun. Mos e mendo Allahu se nuk ka haber se çka janë tu bë këto zullumqar. Inma yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Allahu ta'ala vetëm u jep një afat se këtë dynjë Allahu nuk e don. U jep një afat të mashtrohen këtë dynjë që mbotën qeter, se janë zullumqar shumë të poshtër. Zullumqar shumë të këçi janë, mbotën qeter ti presin një ndëshkim që thotë Allahu tashkhasu fihi al-absar. At dit ave do krejsin do dalin syt pe skenave që dishojnë ato. Shif neve s'na dulën syt, po shpërti otu na dal pi vendi me ato skena. Ama syt nuk na dalin, do me than ato i pret diçka shumë më e madhe në botën tjetër. Për çat ne mos bojmë vegël atyne, mos knaqen ato më tepër nëse mërzitemi, ha nuk thome dhe mos na interesojë se çka ndodh. Mirë po që këtë dojshat ta thom se kote e fundit shumë gjemat. Ajo grua nesër do se ta haroj atë dhim, ja nepse se ne haron. Dëhyje për bela në YouTube, didale ftyra e vete tu qajtë për gjallin e vogël. Ska kuptim gjemat, ne jemi musliman. Neve që ka na pengon për veti, a dhe kishim dasht 5 milion vetat na shojnë si qajmëne. Jo, për në atë motër musliman, ose atë bab, atë vla musliman, për veti ndoshta nuk do nështu. Edhe diçka, tash kjo u bot 2 minuta, tash minuta e tretë. Këtu një 80% besomni që ka jam të thanë. E ne këtu nuk e kini obligim 100% të mbesoni. Si jam pak do analizat e mija, pak me hoxalar, pak me do analista që folëm pak ande, gjemat, sigurisht që ato bëjnë një zullum shumë të madhë. Mirë po bota islame nuk ka fuqi ti kundër vjet. Ska fuqi, sot si e tha hoxha në gjuma shumë, dersi mirë ishte i qëluar. Njënsa së një mbushim ne gjamiat me gjemat, sidomos namaz të sabahit, do më tha nuk kemi fuqi me iman në tu kundër vjemi atyne. Jashta kësaj, dun të shpalin gjemat një, si i thuj, një heroj të rejshëm, si kur Irani vetëm është e që i bën balë kësaj fuqie. Vetëm Irani këshu është rinë si kur, shif tash, më më nervozo mu se une, po hajde be bondishka. Keni kujdes gjemat, pi ketë kësaj sprove të madhe, se aj dyshman, aj zulumqar, shumë mirë din të analizoj sendet, nëse hel bete dështon, që ishala dhe dështoje, deri në fund, zdëshkoje kjo punë. Një dit, Allah këtë zullum dhe ndale. Bërem të kemi njërës aty mbrenda që të vaprishim imanin. Si të vaprishim imanin, ta din Iranin si heroj, që ma pa trit e Palestinës, apo këtë musliman që janë diku nga këto skena, ta din Iranin si do një shtetë shumë i mirë musliman. Gjema, që këtë thikë, që këtë trik të qafirit, nëse e ham, ma këtë se ta hupim komplet Palestinën, ose ta hupim komplet Islamin botë. Nëse kam bet Irani t'i shpëtoje musliman, vaj hali për ne. Tamam. Një loj si u bo para disa viteve, gjemat. Këto që shërben, këto lajmet, Al Jazeera, ku e di, tu qajt ajo nën, tu qajt kjo gjyshe. Ma kujton mu vitet 2011, kur ishim ne shumë të ri, kur thirshin edhe në troje tona do hoxalar në gjihat fi se bili lahatje, pse sot nuk thirin? Pse sot nuk thirin? As jon këto musliman që vdesin. As jam këto musliman që vriten. A në Siria ishte fmi, e në kjo fmi. Atër i thire rinin atje, sot pëse si thirish. Une as atër nuk i thirësha se në moshën se kisha për të thirë, ama as tash nuk mund të thiri gjemat. Nuk është hali për të matë me ato fuqijat. Ne kemi halin në shpi, ne tjetojmë si musliman, e në të lutemi Allah, të Allah u ishpëtoft ato atje. Mos bojemi vegële fuqive të këqia, që në këto traumat mëdhaja, në tragedit mëdhaja, tak në shërben një islam në thojza, e në ma parinia të haja thek. E në mbas vitit 2011, a nuk ushtun ma te për tri që falin ndryshe? A nuk ushtun ma te për njerës që e shajnë me thebin Eshari e në Maturidi? Këtë mbas që këty në obo zhema, se u shfaqen me ato shërbime, me ato lajme se një grup musliman është heronjë, këto qerët frigacak rinë në xhamia dhe në shpia, që ne shkojmë luftojmë. Ku mbet be xhamat, mu më intereson rezultati i një lufte fi sebilillah, asnjëherë nuk kanë gjuhë të dështojnë muslimant.
E në 313 kur kanë qenë. Asnjëherë nuk kanë gjutë dështojnë. Ku o tash rezultati asaj lufte? E në sot, Iranin nëse e bëjnë herojnë, aman mos e hamë në këtë rren, këto tri kanë. Nuk i hamë, ne dim se Irani asnjëherë nuk ka luftu me ju muslimant, këtë qëllimin e ka pas, sunnit, ehli sunnetin, ta shkele, ta mbyte. Jahudis kjo, a di konvenoje? Sigurisht i di konvenoje. Një loj si i konvenoj para disa viteve. U pidaf në islam që e shante perandurin Osmane. Un pite perandurin Osmane e bëj logarin gjemat. Po çka do thot ta shash perandurin Osmane? Që ta shash me thebin Eshari, me thebin Maturidi. Kjo kujt i konvenon? Sigurisht i jahudive i konvenon. Pse? Salahuddin Ejubi, cili me theb ishte gjemat? Në fiqh Shafi ishte. Ishte nga medreset e Imam Ghazaliut. Imam Ghazali, çfarë me thebi ka qenë? Shafi, në akide, Eshari. E në Salahuddin Ejubi ka qenë Eshari, për çat këto na shajnë neve Esharit, o gjemat. E në bash dalin që këto fitnet matë mdhaja, ku kitë muslimant vëmendjet nga diskotekat, nga sportet, nga kladilnicat, nga jo, nga kjo, dhe këthejnë vëmendjen këtu. Aha, traku, tash i zoom kitë muslimant këtu, se s'ka lidhje për neve e naj që pinë raki është muslimant. E naj musliman që pinë raki bile qanë për këto fmit në Palestina, apo? E në qka dhe boje dhe interesohet për lajmet? E nësot, qka di dale për para? O, Irani, brabe, veç Irani, këto o gjallar të tetove, të teski gjamis, të rejnë si frigacak në gjamia. Gjitë dhe bojet, bas 10-15 vjetë, një loj si sot do të ri që falen ndryshe, e në ato tiranit falen ndryshe. Kur dhe shojsh, nuk dili dhe durët. Dhe fale tre vakte në ditë. Dhe të shaje Ebu Bekrin, dhe të shaje Omerin, dhe të shaje Othmanin, radiallahu. Një loj si këto, që na shajton Imam Maturidin, Imam Esharin. Lojat e njëta vërtita në gjemat. Ta dini, jahudis nuk i konvenon mesebi Eshari e në mesebi Maturidi. Po Maturidi apse si konvenon? 1546, mos gabofsha. Javu Sultan Selimi e çliron nga Fatimit, nga që këto shijat. Irani, sotëshëm, e çliron Egjiptin, indirekt nga Egjipti e mere dhe Kudsin, Mesjidi Aksan dhe bojt qendre Maturidive, javu Sultan Selim. Una, qaq i cekët, jam dorë mesele i cekët, ama barem din, shqyqyr pak, më punon, koka, jo rastisht e zgjoda këtë liber, gjema. Kisha mund deri sot, shumë kolej të asosi Riyadu Salihinin. 4 vjetë u bon Riyadu Salihin, 1 vjetë në zgjati Shemailun Muhammedi. Riyadu Salihinin për 1 vjetë, moti e kisha sos, ama e lezoj me komentimin e kujt, Shejhul Islamit të javu Selimit. Sultan Selimi që e çliroi Egjiptin në ato vite dhe e mori nga Irani, themi sotshëm, Palestinën. E tash, javu Sultan Selimi që e ka pas hod që këtë që e ka shkruajt këtë libër, që e ka komentuar Riyadu Salihinin, Ibn Kemal Pasha, tamam, ka qenë Shejhul Islam në të vakët, ka qenë Maturidi. Javu Sultan Selimi ka qenë Hanefi, Maturidi. Për qatë gjemat, kur ju dalin si musliman të ashajnë Esharin Maturidin, shifni kujti konvenon. Për qatë duhet jemi të zgjuar o gjemat. Zgjuar to nuk janë për qarë jenë fe. Këto janë vlera fetare, se një njerë ka themelu një shkollë, tu bazu në hadithet e pejgamberit. Ky qetri ka themelu një shkollë, prap tu bazu në hadithet e pejgamberit. Për qatë, duket nuk u bon 3 minuta, pak ma shumë u bon, ama nuk 80%, po mduket... 98% duhet t'i besojmë këtë në sendeve. Nja 2% mund nga bojmë duke t'hojgja në këtë rast. E në atë, më fjallët që i kam zgjedh, ndoshta ka mund t'jem pak ma i qartë ose ma i butë. Ama si ide që kjo është që matë. Një njeri që ta shanë me sebin Eshari, Maturidit, kujt i thot i devjuar, Netanyahu shte e ka kalë cigare, thot, oh, loçka be, që këto që së një bona me bomba, i bone taj me mjekër, me shalë, si hoqë, Allah i razit dhe të those. Për qatë kemi kujdes gjemat. Kë e njojmë. Sa mi vjetë ka qenë që këshu islami jonë. Ka u pidafën këto? U pidafën se që këshu ne u dopsum, e ne na i shfrydzun që këto ndjenjat, dulën që këto mediat, gazetat, televizionet, e ne thujem një rjetet sociale, e ne rinia e hangër. Pse? Pse s'kishte bazat forta fetare. Më fani këshu tash, bona një hyrje tjetër, e tash dhe vazhdojmë ishala me Riyadu Salihin. Jani tema kryesor është ne të asosim këtë liber që matë. Ama me që ndodhin kësi sendesh, pa qeter pak të i prekim, që
Apo, dalim botën tjetër, Allahu juve nuk do t'ju pyse, ama mu mund të m'pyse. Ti dishe, do sende pak ma tepër. Pse be u frige pi fuqive quditshme të thush se imam Maturidiu është fix imam i ehli sunnetit? Ose imam Eshariu? Pse nuk e përmendi fjallën ehli sunnetit? Qka mendush, je bo hoqë vesh për të marë pare pi gjematit? Me m'pyta Allahu, qka di thonë? Po, ja, zot, po ku e di, unë dojshë krejt bojnë musliman të mirë, po kitë që këto që e hangrën që këtë thikë, kitë janë musliman të mirë. Asë njani nuk bon zina pi këtyne. Asë njani nuk vret njërës të pa fajshëm, ku e di, kushtimish flasë. Ama, me musliman lekin e vetë, i shërben këtyne zullum qarë. O, ko, ko, me ndo pak, me ndo. Muslimani duhet jeti, me nëshur. A e kuptum këtë qështjen, Salahuddin Ejubi qka ka qenë? Ja vë Sultan Selimi qka ka qenë. Qep se na i shajnë bashkë ato dy mesebet. Meseb tjetër s'ka gjemat. Hane e dim se Hanefi, Shafi, Maliki, ato e në tjera mesebe. Ato e në mesebe si të mësojnë, ti ngrejsh durët, ti lidhish durët, lëvizish, të hecish, të falish namaz, të thirish e zanin. A kjo esh ari maturizit mësojnë si duhet besojsh. E na i bashkë të besimi të cunë. Mirë. E tash vazhdojmë me derset Riyadu Salihin, më falni pak, sot u bo interesant gjemat, e ne para dersit, e në bas dersit, Allahu e qonat hikmetin e vetë, ne mund bëjmë qka të duam, mirë po Allahu e hecat caktimin e vetë. Në çdo lëvizje ka dëni hikmet. Dhe kemi ardhë prap vazhdojmë tema e namazit, vlerat e safit të parë. Dhe se pejgamberi a.s. do të na urdhëroj ti mbushim safet si duhet, ti drejtojmë si duhet dhe të rast të bëjmë në ato safet, do me thanë të ngjeshemi, të ngjitemi mirë. Dhe fillon hadithi i parë nga Jabir ibn Semura, radiallahu ta'ala anhuma, ka thanë, haraja alejna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, doli para neve pejgamberi a.s. Çka do thot doli? Nga shpia e vete që e ka pas në gjithës me gjamin, dolit na fale tash farzin. Dhe na tha, e la të sufune, kema të suful me lajke inde rabbiha. A nuk dhe i radhit një safet një loj si radhiten me lajket pran zotit të tyre? Dhe ne tham, ja Rasulallah, si radhiten me lajket, tha pejgamberi a.s. Ju ti mune sufufel uele. Njerë, safet e para i plotësojnë, u e të rasun e fisafi dhe mbret nda aty në safeve, në gjiten mirë nuk lanë asni hapsirë. Jetë rasun e vjen nga rania bunjanun mërsus, tamam, si Allahu Teala si thot, Allahu i donë besimtarët, që kur shkojnë në xhami në për safe, ose në gjihat në ato safet e luftës, rinë këshu si shtylla të ngjitur. Hadithi parë qenë ka kjo. Tash hadithi tjetër, Ebu Hurera radhiallahu ta'ala anhu, transmeton. Pejgamberi a.s. ka thanë kjo hadith kaluj para disa derseve. Si kur të kishin dit njerëzit qëfar se vapi ka të ezanin të dëgjysh dhe të safi i partë marish pjesë dhe mos kishin gjetë vend, apo tash temi ka vend vetëm për një person dhe ne hynëm të dytë. Ta kishim di qëfar se vapi ka, thot, dhe kishin hek short. 5 dinarin, jazitura dhe kishin bo, që këtë jaziturën shumë e dube që matë. Ma kujton për Andorin Osmane. Jazitura. Jazi është pjesa e pare që ka pa shkrime, Konstantinije, viti, senta, ndekëndi. Tura, tura është ajo që ati. Logoja, emblema e për Andoris Osmane. Ne si fmi, jazitura kemi lujtë, sa dojni hiq një api udhësi shtetnore për Andorin Osmani, hiq një api librave, së ne hoqët për jetëve tona, që kjo shali është i atyne, që këtë iman që e kemi është i atyne. Tamam, atër, thot pejgamberi al-Islam, mos kish pas vend për disa veta, veç për njanin, qëfar vlere ka safi i para, s'kush dja bëjt, e, t'hinta, t'hinta, jo, ka dal kushkojsh, e, s'te kam, une, a i dhe thoshtë e nuk, une, me kulturën e sotshme, do kishin krizë grushtat, apo, tash, e në këto i pamë ne, që këto vitet e fundit, parës e bonë në matë mua betë, apo, e në këto i pamë, grushtat kërclun gjamia, gjemat, unë dhe dal imam, taj dhe dal ish imam. O ishte për safin e pare, nuk për dal imam. Pejgamberi thosht se kush ka dal imam, lidhun basati. A për safin e pare, nëse mundesh, futu pak shtiju. Mirë, e kuptojme në këtë ishallah. Dhe lezoj pak ma shpet hadithe se son të ju vënum të nabëjni halal. Për sëri Ebu Hurera, radiallahu anhu, transmeton se ka thamë pejgamberi a.s. Hajru sufufi rrijal e uveluha.
Safi më hajrli për burat është safi i parë. Nëse jemi bura, dëshkojmë sa ma para. We sherruha akhiruha, ndërsa safi më sherli, do me thanë më i keq për burat është safi fundit. Une, që këtë sunet zdia e zbatoj si duhet, ama tash krejti kemi angazhimet tonen, kur hish si hoqë në gjami, njerëzit dhe talirojnë vendin. Unë ngushtohem pi respektit njerëzve. Tash, nëse dhe hynë saftë parë, ose dhe vish njatë 5 minuta ma herët, e ne halis ullu, e qaqë musliman të fort nuk jemi, atëherë mundohem të rima në bas pak. Kur e shofë se ka mundësi të hynë saftë parë hy, ama këshu ta detyroj dike kur të më shofë, a që të hiqe që hoqë të taj, mu kjo shumë më pengon, për qatë thom ja rabbi, letri e ki haqia në ti marë ato se vapet, ma pa jashtojnë njëherë që ato se vape që ndoshta jam në moshën e nipit vetë, ama shumë vetë ama kanë thonë, abe unë taj nuk të respektoj, thot, shalin tanë dhe respektoj, elhamdulillah. Mu me më respektu, së të përfitoj e kur gjë, me më respektu, ku edhi mund të kisha dhe një diqan dhe një pilar, di bëjshë dhe një lirim, ama s'ka dhe një qara, po. A kur të ma respektoj e shalin, me këtë shal kur di thom, diqka dhe mbesoje, e në dëshpëtoje nga dini diqka. Sot përshëm një një pyti një fetfa, po, mu e kisha këtë shalin, zdo më pyste, ku dhe din të se jam? Hoqa, po, veç atë ne hoxalarët mund dohemi, kush studion tash për hoxalaj, kush dhe vazhdoj i shala matutje, du njerëzit tjertë shofin shenja hoxalaj ki gjemat, qëfar një metin a ka thënë Allah? Kanë ardhë gurbeqarët tash, apo, pse vinë të ndrojnë pasaportën, e në une, pse jam një, i Republikës së Maqedonisë një banor, shkova në polici të ndroj pasaportën. Edhe vjen, gjemat, unë e kam shumë respekt, qoftën e i palës tjetër, qoftën e Maqedon, policin, doktorin, hoxën, mësusin, këto duhet të respektojnë që të kalojnë mirëne. Në veçanti policët. Policët, apo, që të e ka një pendrek, tu një pishto, si tu nuk dhe respektojsh. Nese, shaka bëj, dhe respektojmë për shkak të asaj pozite që e ka, se simbolizon shtetin apo. Dhe hym tash ai polici, unë e ula, e ne fillova ta hek shalin për dan fotografi. Tha, jo, hoxhë, te kje drejt të mbajsh. E nëse e në shteti, e në policia ta respekton shalin, gjemat ne, qka kruemi ma tepërve? Qka dum ne ma tepër për këtyne? Elhamdulillah. Tha, shalin ta respektojsh, do të dja respektojsh nesër e në fjalet ati. Elhamdulillah, gjemat një meti i mathër. Për qatë njerëzit, nëse polici donë të ta shofe, gjemat i gjamis dhe dose të ta shofe, kujshia dhe dose të ta shofe be gjemat. Hiq, baje sunetin e pejgamberit, Allah dhe japë atë bereqet. Mirë. Pse thot pejgamberi a.s. safi mëj mirë për burë, atër safi i parë, se janë mafër imamit. E ndë falisht namaz, edhe atër kur s'ka pas mikrofon, dhe njëjsh, fitur se vapë edhe nga dëgjimi. Dhe këto vlenë për tre safet e para, zakonisht, në xhamia që s'ka pas mikrofon. Sot, elhamdulillah, nga çdo saf, bile dhe nga lagje qera ngjohen në xhamia të falë mikrofonave, atër hynë të safi i parë për të fitu këtë sevap të safit të parë. Jo se edhe dëgjysh imamin. Ose thot, sa ma afer imamit, nëse nga të rohet imami, mund t'i ndihmojsh. Që unë si imam parës, së ne vazhdova ajetin, ka mund kjo të mdo dhe namaz. E në zaglava që kia hafës këtu, tak ta kujton. Tamam. Hynë, se ka hajrë, ka dobi, që kështë si burë në safat e para. Po pse është më shërë, pse o keqë ka safat e fundit, se mund të mos të dëgjysh imamin, së në fitosh se vape. Rishë larkë imamit, a duhet njeri të rije sa më nga të hoxalarve, apo, dhe në betet ma pa shprehit të rishë, e ma ja shofë të iran që të i të falem, oho, po ka dalte, po si dhe falesht i pa e pyjtë hoxën si të falem. Apo, duhet të imbajmë raportet, mirë në me hoxalarët. Hafës Salia që këtu ka qenë, hoxha i fundit me shalën e me gjybe, në të tetovës e dimat shumë mirë. Gjali, Ali Efendis, ajë qëfar babe ka pas gjemat, slindën edhe njerë nana ashtu hoxha. Ali Efendia ka qenë dzansi i Gjemil Efendis që këtu, vën nga trova tash një 15 emra va përmenda. Ama, se gjdo derë si përmendi këto, besoj se moj e kena një pasqyre. Që kjo shpia e parë që këtu që është? Më bëjtë një reklam, që aty dyqane që ka nalë shpia. Hafës Gjemil Efendia ka jetu. E ka pas në dzanës Ali Efendin.
E ne ka arë, thali e fenia, fëmi, 7-8 vjeqar. Fukara lajk i madhë, nëna vetë mezia ka qep qorapet, ta qojet e hoxha. E në atë ditë, hoxha ja tregon rezikun e vakëf malit ta përdorish për çështje personale. Vakëf mali, diçka që xhamati i xhamis e ka ble në shërbimin e muslimanve. Për shembull, që bohen këto renovimet sen. Ta shumë ta marrë lusterin e xhamis në pëlqyr, ta qojnë shpi, apo, reziko kjo. Sa që thotën e pluhnin i ka thanë, pluhnin së ne qysh në shpi. E kjo një term metaforik, apo? E ne pluhnin së ne qysh. Ama i fmi, ama qëfar imani e merë për seriosisht. Natë fukara lejkë, s'ka pas qera qorape, nana ja ka bo me dorë. I len ato qorape në gjami, vjen kam zbathur në shtëpi. Këtë e tregon dhandri që këti hoxhe e fendis. Do me thanë, njeri i shpi se tregon këtë. Rasti vërteto. E ne pyt nana vetë, çka i bën edhe çorapeve? Ka mendu se ka lujt, se ndjan grise. Jo, thot hoxha na ka thënë se nuk bën ne pluhnin e vakëf mallit, pluhnin e xhamis ta çojmë në shtëpi, për çat i lash ato çorape në xhami. E gjali i çekti, Ali efendis, është Hafës Salia. A pse duisha ta përmendi Hafës Salin, se mu harrova kë. Ha, bravo, gjybe, e ne shali, hoxha i fundit. Nese, i shala gjatë dersit si të më kujtohet. Dhe va thomë këta. Ve khajru sufufin nisai akhiruha. Safi më khajrli për grad djetë safi i fundit dhe më shërlia djetë safi i parë. Pse? Yani, safi më i damshëm, e këtu ka diçka. Safi s'ka faj gjemat. Kemi faj ne njerëzit, apo? Tash, Hafës Sali e loqë, tash më kujtu. Pse thomë trish më afër safi të parë, ti dush hoxalaret, që këshu i shkum një në zjaret, e në shkum një 15 veta, thot ju që keni artë mu të më vizitoni, ja keni dëshmu Allahut se e dojni Allahut. Pse? Ta dush hoxën, do thot ta dush Allahin. Kthe e kane e kundet, mu se dush hoxën, zdu ta thom atlaf. Qëkët dush ata thom? E pse duhet rim safin e parë, mangat hoxës, se dhe vijen i hadith që mazdijat në premtoj e koha, sahabët kanë garu kush dhe rije kanë e gjathë të pejgamberit alayhis salatu wassalam. Pse? Se do të hera e parë sefta ndip të selam. Tja shofun e i parë i ftyrën. E këto emocione pa i përzinë në feo gjemat nuk dhe përparojmë. Ne nuk jemi policë. Polici nuk duhet të përzinë në djenjat, apo? Ama ne si hoqë, ne si gjemat li, këtu duhet të përzinë në djenjat. Mirë. E pse është safi i fundit për grata, shekundër ta, se sa ma largë burave. Dhe kjo vlen për safet në xhami që falen, apo? Në shpi, vetë nëse falen gratë, e dini si duhet radhiten? Xhamat s'dë falin, se cala vetë dë fale. Ama mund të radhiten këshu, një saf të bëngë këshu. Nëse helbet janë bledh kitë gratë, s'din të lezën kuran, s'din të falen. E kanë një hafëz dhe aty, një hoxhavejtë. Mund të dale ajo i mama është pak me kruh, nese, mama i ronë me kruh, se sa këto qera të trenë pa namaz, mirë po nuk dhe dale gruja si ne burat para, dhe rije bashkë me ato qerat, edhe dhe dale imam. Këto raste, s'ka problem, mirë po kur vinë në xhami, që mos përzien me burat, gratë dërin sa ma mbas. Burat dërin sa ma para. E ma shërliesh ajo gruja që ka ardhë, ka safi i parë. Prej ta shof kush ka. Nese, nëse është e martu me asos puna, ma mund tjetë ma e re, apo... Pak dënise. Në Turqi ka dalë gjemat një lavë dhe është shumë e sakt kjo, thot kush donë gje kësmet në dalën Sultanahmet. Vërtet, ne falen ja dy namaze, javën e ditë fejohë, shrejrat. Nuk o mirë kjo gjemat. Apo, tash, si nuk o mirë, hoxho, bo kësmet i shikir dulë, apo nuk në gjami mo dalë. Edhe në gjamive në dalë, tamam, amë në barem në borë gjamis, jo në për safe, ato. Mir, hadithi tjetër Ebu Said el-Khudria radiallahu ta'ala anhu transmeton. Pejgamberi alayhisalatu wassalam ka pa se disa shokët e vet vonohen në përsafe, yani rrin më mbas. Dhe u tha, shif, para se me ulit në namaz, u tha të qaddemu, e janë i para, do të thonë mbushni safën. Fa atemmu bi, safi i parë le të mlidhet mua. Ndërsa ato qerët le të lidhen safit përpara. Çka do të thotë kjo? Bona njët t'i lidhëm haqis në safin e dit, jo ashtu, apo, ti namaz për t'ju lidhë, i lidhësh prap imamit, mirë po, nëse shumë kalabalek, s'ka mikrofona,
se dish imami ku është, shif sa i mençëm pejgamberi. Safi i parë, letëm djekë mu. Ndoshta është namaz paza, ndoshta ati ti ka dhim pak fyti pejgamberi, tek bire cën i ka marrë me zata në gjojnë e safi i dytë. Safi i parë të mdjekë mu. Safi i dytë, safi në parë, safi i tretë, safi në e këshu. Një në fund gjamis, mund të ndjekish imamin. La e zalu kaumun jetë akharune hata ju akhirahumullah, thot pejgamberi islam. Sa her që dë vënojnë njerëzit në safe në gjemaat, e në Allahu Teala do t'i vënojnë ato. Qka do thot Allahu të dëvënojnë, ma pak se vape të tjape përëndër. Dë t'a vënojnë se vapin, jani dë t'a paksoje se vapin. Dë t'a vënojnë rahmetin, dë duesht e ndoshta 100% rahmetin në atë moment të zbrese, Allahu dë t'a lishojnë bas një 2-3 dite. Ama basha dit dë duesht ajë rahmet, ndihmën dë t'a vënojnë, dë duesht e bash sot kundër zulum qatë vajon, ndihma. Hoxha jem thoshte, shkojmë në Kutsi Sherif, shkojmë në Mezhidi Aksa, ma shumë ka në gjemat restorantet rrethe për qarkë se sa gjami janë brenda. Dë vje dë një dënimi Allahit. Këtë e ka thonë para 30-40 vjetë. Që? Tash duhet ndihma Allahit shumë. Si ke mbush safet mirë në Mezhidi Aksa, Allahu tash, dë vje ajo ndihma pa qeter. O dë një ushtri muslimane, o këto dë hinder mjetë viti, ishalla, mduket përzijet pak e në Kine, në Rusia, ma pa jo veç nafta, të shojmë qka dë bojt, pinë AliExpress të abisht, njëse dë të bojt 100 euro, apo, nejse, razi jemi shullet shpëtojnë ato muslimant, dë vjen i farfendima Allahot, ose fundit, Mehdiu a.s. edhe Hazreti Isa a.s. apo, ajo ndim dë vje, ama nuk u desh të vënohet, pse vënohet? Se ne u vënum në për safe. Hadithi tjetër, Enesi radhiyallahu ta'ala anhu e transmeton këtë, ka thënë pejgamberi alayhi salatu wassalam, drejtoni safet, se u sufufekum, në rivajet e qera kanon dhe iste u, do me thënë drejtohuni, apo, mirë, fejnë të suje të safi min të mami salati, sepse, ti bëjmë drejt safet, të suje do thëtë vikë, shu drejt të rinë, hali si duhet. Safet është nga tamam lajki i namazit. Do me thanë, jo që nuk dhe të bëhet kabula i namaz, jo që nuk dhe të quhet a i namaz, mirë për dhe namazit ka do deregjet veta. Sa ma tamam, qaq ma se vap. E një dietar ka thur një poezi dhe në disa vargje thot këshu, s'kam pa gabim ma të math, se sa një njeri, që ngec në një pun që mund të bëhet tamam. Halis kjo gabim i math. Për shembul, ti mund të ndreqish telefonin perfekt të të punoj, ama të mërzitet, bashkë një ditë dhe duhet shumë, zdo të punoj e që, gabim vete bone, ke pas mundësi të abojshat, e para mendoni për qështjet e ahiretit, a kemi be mundësi gjemat, kemi, zetën bosh janë gjamiat, hajde në i fundit si dush, ka qosh e të ndik ato shkallët e hudbes, sa glam dhe gjesh vend saft par, a mund të hym? Mund të hym, a mund t'i plotësojmë safet? Mund t'i plotësojmë. Shifës janë e në këto janë, te pikat e vjetër gjamis janë, hazër që ato vijat janë, për t'i vu kamët, fiks t'i mbajmë kamët, apo? E dhe ta dini kamët e safeve maten nga themrat, nga themra bëhet vija e drejt e safeve. Ne i shikojmë majet e gishtave, e dëkush e ka 47, si lopat kamën, dëkush e ka 37, e që ka që hapsir, ka safi nuk plotësohet. A nga themra kur dhe bësh, atër dhe bëhet vija. Nga vija e gishtave kur dhe bëhet, ndoshta për para dhe të bëhet. Ama nuk je drejt me safe. Se dhe vinë hadithe, duhet e në qafë të rinë vi. E na dhe komentojmë inshallah. Apo, gjatësia u falë. Kemi plot vakët. Qaj kemi nëse dojni, nëse lodheni mapa. Lang, uj, kejti kemi. Elhamdulillah. Shif, mund të bëjmë tamame në mezhlisin, apo. Për qatë mos gabëjmë, deri në fund të që. Vërtet e ndjeva një ratë si gjemat, një ratë lek, faliminder shumë për këtë husën dhani, thunksaj, për këto mendime pozitive. Vërtet ka mund të kushto se hoxhë une disa kilometra bona dvejtët shof, e në tej, ma vonojsh dersin, e harujsh hafës salin që dështë të thujsh, apo uj, pajsh, ku edhin nga trohesh, a i pjandej të korigjon, po për qatë ka bereqet gjemat? 2-3 derset e para frigesha, kur visha pi Istanbulit dhe njësën përgatit, e shë, au, e kush dhe dale para njërëzve, gjika lidhjeve, gabo, këtu e në gabim i shkruet se vap, tabi gabim nuk fetfa, po, ti goja, sën shprejesh mirë, harosh,
Pse? Jo më bështet në dashuri për Allah, njani qëtën e dumë për Allah. Hicë kom asë një kompleks tash. E në vërtet e vërejat. E marë erën e asaj ati sinceriteti se ki me zhdis, elhamdulillah, shumë i sinqert. Hicë, pra s'ka nevoj, gabon dhe kush, vonohet ajo, vonohet kjo, unë e gaboj, hicë, elhamdulillah, e qëmë për izat Allahit, Allah i na qëtë në selamet. Ama, mësimin e mora, javën qëtër pa abdes asë njerë. Tamam. Ata të kalzoj rastin, gjemë, ata shu dhe shkoj njën të abdesanja qeter, se këtu punojt është në bafqen, i kanë dalë edhe qeshme, ata po kemi aty një bunar, e da të kanë dalë, mu s'kam abdes për të marë, thash, mos vonohem, mos ju vonë juve, qkoj deri atje, amo u dhe shka qkoj deri atje të marë abdes. E ne hoxha, dhe njerë, merë mësim. Mirë. Vazhdojmë tash me hadithin tjetër, Hazreti Enesi, çka kishë ndjuar pejgamberin e Islam, tu thanë, drejtoni safet, se drejtimi safeve është nga pjesët që e plotësojnë atë namaz, të ta bëjnë halis si duhet me gjithë edepet, me gjithë sunnetet. Hadithi tjetër, përsëri Enesi, radhiyallahu anhu, u thirë kameti, thotë në namaz, dhe u drejtu ka neve pejgamberi e Islam, ne o xhallarët e bëjmë këta, po kjo sunnet. Pavarësisht a di thujmë gjematit plotësoni safet, është edhe ajo një edep është, mund t'i thujsh plotësoni safet, ama jo të bohet, se muabeti e qëllë muabetin, një hoqë e du shumë, e në shumë qesharak, i ka muabetet e kanqme, thot më erth misafir një hoqë, me mu bare keshku me një gjamit hujve, kujdes pak, mbajt i hutbe super serios mu duk, tash e në hoqë ato hoqalar njifen, e në thot, erë gjamija e stërbushët, që kështu, gjamija e zaten e vogël, s'ka lidhje, nuk dhe e përmendin cilën gjami bëhet janë. E në thot, u këthy që kështu ka ne, e në thot, gjemat plëtsoj një safet, ama gjamija që kështu, thot, në bush një safet, që atë ka një shprastirë, në gjemati, që dojë s'ka asë një shprastirë, habe se lujta, thaj, ne. Allahu Ekber, mori të këbir, gjysë ma e gjemati që kështu, si ju tu qeshe falën namazin, apo, tamam, tash duhet këthemi. E shoj se janë bush safet, ne mora të shmbushu safet, se ma pa e përshë e këshu një shtos, e lash gjimësën e gjematit, e ne pa namaz, po e ne pa abdes, prishet e ne abdesi si pas hanefive, nëse e lithë në namaz, e ne pas taj qeshish me za. Thot pejgamberi alis, u drejtua ka ne pejgamberi alis latu eslam me fityrën e ti të dashur, dhe na tha, drejtoni safet, u e tera su, që ashtu në gjeshu një mirë, sepse une ju shof juve edhe mbas shpine. Kjo është një mulgjize e pejgamberit a.s. Në namaz e ka pa gjematin e vetë si janë duk prej mbas shpine së ti të shenjë sallallahu a.s. Ne i besojmë kësaj dhe s'kemi asni problem. Hadithi tjetër, Numan ibn Beshirit radiallahu anhu transmiton, thot pejgamberi a.s. i drejton të safet vetë, do me thanë, se ka hy zakonisht u thirë kameti, e ne si pas me sebit hanefi, është ma bukur, janë ima afer sunnetit, imami sunnetin ta fale, ose ma mbas dhe kun ta fërmë e zinit, ose nëse ka dhe një dhomën e vete private, aty ta fale sunnetin, në satë njëse kameti, kadal të hece për në mihrab, se ashtu e ka bëhe dhe pejgamberi s.a.s. Dhe thotë, sa që, në radhit të neve si shigjeta, rishim si shigjeta fiks, dhe rishim të ngjitur. Pastaj një ditë doli pranin ton pejgamberi alayhisalatu wasalam, po thuaj se dëmirte tekbir e pa një njeri gjoksin e kishte më para se Safi. Do me thanë kishte dal pak para. Shif, a shef me sytë e shpinës pejgamberi alayhisalam. Sa do lidheshte në tekbir? Apo, do thonë a kthy ka kibla, mbas se ka xhamatin, sa dëmirte tekbir e pa se ky ka dal pak më para. Dhe tha, pejgamberi a.s. këshu e ka pas sjelje në gjemat, o ti nuk ka thanë, ta korite para 600 vetave, apo, sjelje e pejgamberi a.s. E ka pa dhe e ka diktu kush është, amë nuk e ka shikuat në ftyr, a këthy ka gjemati dhe është prej që këshu. Ose, do ti drejtoni safet si duhet, ose Allahu Teala do të vandaje juve fytyrat, jani zemrat. Eni nuk dhe keni dashnë indërmjet veti, dhe keni përçarje, dhe keni fitne. Pre këtu dalin shumë mësime gjemat, ama nuk na premton koha, nuk duhet dhe dva vënoj shumë. Qfar s'qjeli e kjo, apo? Ni njeri ka gabu, apo? Eni ja fuk lafet kitë gjematit.
liria, çat liriu në parës që e kisha me ju se nuk kam idhnoj xhamati apo në pejgamberi aslam e ka pasat. E ka di se aja gjem fund do dhose xhiki unë drejt e kam safin, at nuk e thot ni sahabi, ama sot në ni xhamate thot. Imami thot xhamat plot plotsojni besafet, sidomos në për teravia, subhanallahu çka hekin. Hoxhallarët për çat un mundohem, hoxha sandal fajti. Çatën saf spar. Hoxha thot mbushni safet. Ni gomar më fanë një shprehje, nga safi i fundit të hezbe që loj punën tante. Po qatë e ka punë, hoxha? Ti drejtoj e safet, apo? E në ti e ke punë, qka dhe të those hoxha në atë moment, të bëjsh. Apo, për qatë ne i kina hup këto sinceritete, këto afërsi, e në dënjere në une, shofë se nuk kam bush mirë safi, zakonisht ka i qindia dënjere dali imam, thëmë besim, si a vlem, bese, që lojë që më fëtër, ki nuk donë të të shofë, hiqë, bese, njofë ish ku shohë, dhe që ataj si shdo një bela, mapa, kurse të bësh dhe një synet dvogël, dhe bëhet dhe një haram i madhë dhe dalim lajme, apo. Se nuk ka në asi hoxalar djetër si ma parë, apo. Ta shaj e gjemati, e naj për të mirën e gjematit, moja këtheje. Ho, hala, pa të shaj të shkelën hoxha, apo. Ka në këshu raste, për qatë, ju ruju një pjo gjallarve, u thujnë bush një safi, o një hoqo, me njerë, ama më u këzdis, se nuk i dhjet gjema, sot kanë dru puna. Ho gjallarët e ma parëshëm, që qaj Ali Efendia prapu përmen, e kom përmen që këtë rast që këtu. Ja kam vjetë kungujt, apo, vend tja këthin, se abo pishman njeri, apo abe hoqës, pale ka pande një andër të keqë, ndoshta, ja këthin kungujt, gjysmën ja jep mbaj se haki i kalit që mi ke pru deri këtu. Ja. E tash atë njeri nëse ofendoj shtu i mbush safet, e vesh dhe të shikoj e kështu si gjinane dhe këthe dhe fale namas, nuk dhe zijet me ty. Ama sot keni kujdes, ani, sot vërtet o problem. An Beraj ibn Azib, radi Allahu ta'ala anhu, thot, pejgamberi a.s. Depërton të me safeve nga një anë të anë qeter, do me thanë si një komandant e përgatit ushtrina, po, e ne i shikon të safet a janë të plëcuara. Ama shifë si be gjemat. Jem se husudura na, uemena, kibe na, valla unë tisha me këto mend mangupi, të tovar, që atë nga cetinskës që jemi rrit, unë doshta dhe kisha po me qëllim dhe një gabim, që të vije pejgamberi, va ka ledhatu sahabve gjoksin, se nëse të ka dalë gjoksi para, ta ka prek pak gjoksin, hec ma këndi. Nëse të ka dalë shpina, themi mambas, ta ka prek shpinën, hec ma këndi. Ama me të ledhatume, me të përgdhelme o gjemat. Pa çka da kishin bo një herbe pejgamberi a.s. me atë dorë neve të na kish prek supet. Po sënde kish nis namazin, valla. Qa që malë që kishim, ne se calipin, eshtë dëdil të pak pare të vetëm preke. Valla i qa që dum. Valla i qa që dum. Zdu të thëmë dhe një laftë matë, mo keq kuptojmë, ama ma shumën se namazi jeme du pejgamberi a.s. Se mos ishtë a isë dëdisha si të fali namaz. A jesh pejgamberi jonë, sa ose lem. Dhe thoshte, la të khtelifu, adhe mos u përçani këshu në pësafe, mos rini veç për njani qetrit, se si të rini këshu, fe të khtelife kulubukum, dhe u përçani dhe zemrat. Do me thanë, reflektimi i safeve bjet në zemra. Nëse taj nuk dush të i resh nga të këti vlejt në saf, do me thanë, taj nuk e doj kjatë. E ndjejmë këtë gjemat, e ndjejmë kër e shofë se ki asë njerë nuk dhe idhnojt, të ngjitem mirë, supe për supe, ngjitem, na shtohet dashuria. E ne shoj se ne a jep pak, apo, ah, që, e murëm atë elektricitet, që ajo na duhet gjemat. Ne jemi vlezër musliman, një një qetrin duhet të adumë. Ajo ku reflekton? Të mbushje e safeve. Dhe vazhdon të thos e ka dhe njerë pejgamberi a.s. Inna Allahe ve me laiketehu ju salune ale sufufil uveli. Pejgamberi a.s. ka thënë, Allahu dhe me lajqet dërgojnë salavat në safet e para. Dëmë thënë, sa ma afer imamit, qash ma shumë marish salavat pi Allahu të mpi me lajqeve. Qka ishte Allahu të qoje me salavat? Dëmë thënë, rahmet të të lishoje, me lajqet të kërkojnë falje. Enesi radi Allahu anhu transmiton për sëri, pejgamberi a.s. ka thënë, rusu sufufekum gjeshni, gjitni safet, ve karibu bejneha dhe afroni mirë. Jani edhe safi i parë me safin e dytë mos lanë shumë hapsirë. Sa për tu falë, tamam, sa për shkun sejde. Ve hadhu bil a'naq, e në rini vi, pi bënja, me qafët tjeni paralel. E në kësaj duhet me i kushturën si gjema. Dhe shiko ish pak këtë qetrin,
A ka marrë tamam me supe, me senin e qafa. Jo njëni ta ke qafën ma para, qëtri ma mbas, qëtri ma poshë shikoj, qëtri ma nalë të shikoj. Apo, ne jemi ushtria e pejgamberit a.s. Mirë po, xhemat, si nuk duhet ta kuptojmë apo si një fëmi 2-3 vjeqar. Apo, vitash qafët, atër dhe duhet ta në namazin, trejsh kësho, apo më koncentrojsh, ta shikojsh atë. Ose, unë jam më i nalt, a qëtri është më i shkurt. Ose unë jam më i shkurt, a i më i nalt, a din gregishtat që duke me qafën barabart me atë. Po, musliman jemi. Do me thanë, do në thëse pejgamberit sallam, jep njani maksimumin të rini vi në safe. E në hadithe qera që thujnë, sa që i ngjitshim edhe themrat në namaz, kjo do të thotë se sa janë ngjit në për safe o xhamat. Nëse nuk ngjiten safet, s'ke çka ta bëj shpagën ti trish si piramida. Po, sa Allahu Teala në Kur'an thotë, si ishte, ve salatu ve qumu lillahi qanitin. Dhe falni namazet për Allahun qanitin. Çka do të thoshte në tefsire? Dhe lilin, do me thanë të thyer në zemër me modesti. E tash ti para një njeri që duhet ta respektojsh nëse mund t'i hapish sa shumë kamët, së një hapish, atër edhe para Allahut mos i hapash kamët. Po çka do thotë ai kanë gjithë sahabët, po i kanë gjithë belor se ato në qafët i kanë pas vi, e në supet i kanë pas vi, janë gjithë, në do rivajtet e Ebu Daudi kalon, edhe gjojnët i kanë gjithë. Haj provonja xhemat tash bonja, e në themrat të ngjiten, kamët duhet t'i mbajsh kështu, si Charlie Chaplini. Më fal, jo, kështu ka ana tjetër. Themër me themër duhet na preken. Tasha do bëjmë skena që sharake në xhami. Kuptoje çka do. Po ku do e kuptojsh? Hapi sherhet e haditheve lexoj. Sherhin e Buhariut hapet dhe kuptojsh. Se o pozit që sharake apo se do duhet pakën e ti hapish me skamve kështu gjunjt të ngjiten me atë vllahun tjetër musliman. Ani këto supet, kamët, themrat sen simbolizojnë sa më të ngjitur të jemi. Dhe kur të jesh pa qetë i ngjitur, po thuaj se çdo organ i trupit duhet të ngjitur me vllahun tjetër musliman. Sepse i betojmë ati Allahu që e ka shpirtin tem në fuqin e ti. Unë e shof shejtanin se hynë ndërmjet safeve që nuk janë të plotësuara. Si çka hynë, ke enëha el hadhef, si me qenë hadhef. Hadhef, thot, është një farloj capeje që ka jetu në Jemen. Thanë, shejtani depërton me safeve, po. Mirë po, një haxhi që është rritë në komunizm. Dhe veç se është bo, thuja emnin, pensioner kartë në xhami, shkojsh ati janë gjesish, a, e provokove, zetën qka që kishte imanin, thujsh në gjitë ma kamën se dëhije shejtani, e na i dëta shaje në hadithin, dëta shaje në pejgamberin, kurse ta bësh një synet, e qite komplet për dinin atë plakun. Nese kjo nuk e arsueton atë plakun, se kam betë qashtë gjahil, a me dhe ti ke kujdes pak me sjeljet në xhami. Për sëri e nesi, radiallahu anhu, transmiton, ka thamë pejgamberi a.s. E ti Mustafel Muqaddeme, sefte safin e parë, plotsojni, pastaj atë safin qeter, pastaj atë safin qeter, dhe kur dhe vje dhe një noksan lek, diçka ma e mangët kur dhe vje. Apo e në kjo një term pak ma metaforik. Kush mund tjeti mangët dhe një fmi? Kush mund tjeti mangët për neve? Gratë, së në hynë me nemi një safë. Ta shka thujsh feminizmi me nuk, ku më intereson mu feminizmi? Pejgamberi a.s. nuk shu ka thanë, feljekun fisafil muakhar, ato letrin më mbas. Gjemat janë shkryt libra për këto qështje. E si duhet radhite në safet? Që ma shkurt t'i bim? Nëse keni dhe një hoqë, hafës lironja atë vendin e pasat, që jo, me unë gatru hoqëa, më pisloj e për safit pesta, gjemë, vësi i kanë thanë, hafës dhull kuflis, Allah i dhash selamet, angatru hoxha, në kjo nuk ka qenë bashkë nga ti imamit, ka qenë pak ma larkë. Edhe që këshu e ka ndihmu imamin, apo ku ka zaglaf, a pak pi ma larkë, adhe shtë angre, zanin, bas namazi ka thonë, hoxho mishtaj në hethet, apo. Se në gjami në mësune, këtë qëtësi, kur dikush e ngre zanin, apo, ndodhë dishka në trishton pak, apo. Për qatë lishoni, hafuza hoxha lartë, lishoni. Ama që këshu duhet jenë raditje e safeve. Safin e par, bura. Të pjekur, do me thanë, në moshtë të rritur. Dhe sa të ketë, 2, 3, 4, 5. Pastaj, mbas atyne, kush duhet vije? Fëmit. Mbas atyne, hermafroditët, ato që kanë dy gjini. Shqyqyra laut, neve, s'na kanë do, thamen kjo, s'provë gjemat, apo. E në mund tjetë musliman,
ose muslimane, varësisht tash. E ne do se të vje në xhamit fale me xhamat namaz. Ama ne ç'është prapambeta që jemi? A pale si di shikojmë ato, oh, ja, xhilipën kisha, po. E ne de kompleksojshat, e ne do duhet të komplet ndahet nga shoqënia. Shumë gjyna xhamat. Shumë gjyna. E i thunë hermafrodite, unë sa e di, po. E një hun tha, i thunë arabisht. Hun tha. Ma pa ne jo ka dereje, hun tha i mushkil. Nëse o, që mo hepten nuk dalohet, qka, ka qera mesele, ama, thonë, bas fëmive, kjo kategori, bas këty ne do vinë, gratë. Ame. Mirë. E ne kjo hadith mbaron. Beraja, radiallahu anë, prapaj tjetri, që u përmend pak më herët, thot, kun na i dha salena halfe Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, që ki hadith parë që e thash. Kur falshim bas pejgamberit alaihi salatu wasallam, ahbabna në kune an jeminihi në pëlqen të të rim nga e gjatë të ati. Më thamë, pejgamberi alaihi salam, jo fix të rim bas, po të rim ka e gjatë, më bas të nuk kanë ndetë shumë e shumë, se Ebu Bekri ka qenë aty, radiallahu anhu, apo? Por ishim ne ka anaj gjatë në pëlqen të ajo, pse? Se sa e mbaron të namazin, jo vetëm me selam, po edhe mbas namazit, a kthehet imami ka xhamati. Ma mirë është ta jape ftyrën, thon faqen e gjatë ka xhamati. Do të thon tjetë i kthyer ka anë gjatë e xhamatit, ama jo ka anë gjatë kur kthehet ka xhamati. Se ka anë gjatë kur kthehet ka xhamati, faktikisht o anë e majtë e safeve, apo? Ka anë gjatë, faktikisht imami kur do kthehet një herë, ka anë majtë që kështu do kthehet ka ato që janë radhit në anën e gjatë. Ashtu e bën të këtë tradit pejgamberi alayhis salatu wassalam, ama ka në rivajte se e në ka e majtë është këthy, po ka rivajte do njerë edhe direkt është të këthy. Imam Neveviu këtë hadith e ka pru, atër disa herë mund të zbatojmë këtë. Dhe në gjojësha se këshu thoshte, kur këtheshte këndej ka ne, Rabbi, kini adhabek jeu me te bath, e u te gjma ibadek. Rabbi, o zotjem, kini adhabek, më ruaj mua nga ndëshkim jot, jeu me tebë athu i ba dek, atë dit kur do t'i rinjallish, apo kur do t'i mbledhësht t'u bësh, ropët e tu, bukur edhe t'inglon në vesh, mund t'a bëjmë përmendësh këtë gjema. Rabbi, kini adha bek, jeu me tebë athu i ba dek. Edhe hadithi qëtë që qërë thash parës, Ebu Hurera radiallahu anhu transmeton se ka thamë pejgamberi alayhissalatu wassalam, wasitul imame, imamin mernja në mes, do me thanë mosirinin gjatë, në majtë, njëherë mundoni safin nga medisi ta plëtsojni, apo, kjo mund vledhe këshu, erdhe në gjami, 4-5 saf ka, dhe vetë mos themi sa jo ka 4 mesele, erdhëm 2-3 veta, pi ku dhe i fillojmë safin, apo, janë bush 3 safe full, ne tash duhet ta nisim safin e katërt. A ka e gjatë, a ka e majtë. Që, njën nga mesi, pas ta e ka e gjatë, ta bashkërish me të majshtën. Ama ma miro, pin mes. Wesut duel, khalele, dhe ato shprastira që i keni në për safe, plotësoni, këtë hadith e transmeton, Ebu Daudi dhe me këtë mund të ambarëm dersin gjemat, Allahu Teala ju shpërbleft, edhe na mund soft, ne veç i lexojmë këto, ama edhe i ndjejmë, elhamdulillah, botën qeter me pejgamberin al-islam, trim me një saf, atje namazin nuk dhe kemi obligim, ama me pa qef mund të dhe të falim, mund t'i thujmë, ja Rasulallah, mus mu bon nasib dynja me ty të fali namaz, a ka mundësi që këtu pak të fali një dyre qate me ty, të ma prekish edhe mu shpinën, apo gjoksin, edhe trim bashkë me atë sallallahu sallam, gjemat e shkurt o kjo dynja, Allahu Teala, çka do që të bëje, është khajr, kur reflekton ka ne mundroj është hajr apo sher. Allahu sherin, sigurisht që e kryon, ama qka do të thot sherin kur e kryon Allahu? Nga aspekti jon, në gjdo sher ka hajr, këto fmi të pafajshëm që vdesin, hiq nuk e shiojnë këtë sekletin e kësaj dunja, dhe shkojnë gjennet të pejgamberi s.a.s. Aty në prindve që u gjek, loqka e zemrës, këtë ato gjunaj u fshien, vetë se i bëjnë sabër gjemat, vërtet interesant o kjo punë, e bësh hesab, mu të më kishë ndodhë, pale ndoshta të kishë aju dhe një gjunat madhë, dhe më kishë hikë në një shprehi e keqen nga goja, e shojsh, la haule vë la kuvete, illa billave të më thunë gjemat. Qatë Allahu din qka banë, mos i përzimi punve të ati, për qatë, ti ndjekim këto derse, e në merizane Allahut, shkojmë botën tjetër, vë ahiru da'wana, en ilhamdulillahi, rabbil alemin, el fatiha. Allahumma sallam.